kjo është mënyra e këmbështrimit tim në raport me Zotin Basha. E qartë. Zot Xhaferi, më shëse ne flasim për votën, edhe një mendim doja për votën e diasporës, gjithë ky investim apo entuziazëm i Ramës, sidomos pasi u kthye nga takimi me shqiptarët në Atinë dhe këtë të diel është në Milano me shqiptarët atje, në një shfaqje të madhe, ka shtuar edhe numrin e këngëtarëve që merr me vete këtë herë, po ne do zbulojmë detaje pas pak në aty. Si e keni parë të gjithë investim pasi u takua me shqiptarët e Atinës? I ka kërkuar detektive që të angazhohemi për të realizuar votën e shqiptarëve që jetojnë jashtë? Metodologjit pastaj po diskutohen. Shumica e vendeve europiane kanë këtë drejtë dhe kanë zgjidhur me kohë. Ne gjithmonë kemi zvarritur gjërat si pas oreksit politik, se që nga viti 2005 kemi një rezolutë asambles parlamentare të Këshillit të Europës që kërkon që të ndërtohen mekanizmat institucional që mundësojnë votën e migrantëve. Tani, mendoj që pavarësisht fullnetit që shprej në krajet të ndryshmet politikës, e shikoj të pamundur për të realizuar nga pikpamja strukturore. Nuk kemi kohë për ta realizuar në këto zgjedhje. Është një e drejtë e mohuar, qofse migrantët ftohen për të marrë pjesë në zhvillimin ekonomik të Shqipërisë në mënyrë të padiskutueshme, duhet ta ushtrojnë këto të drejtë. Unë mendoj që emigrantët që janë larguar këto vitet e fundit, që ka qenë fluksi më i madh i emigrantëve, kanë votuar. De facto, duke ikur nga Shqipëria, kanë votuar. Tani pritet vetëm juridikisht të krijohet kjo mundësi për të votuar, dhe kjo nuk ka të bëjë me turin e kryeministrit. Turin e kryeministrit, unë i qëndroj parimeve të mia brenda opozitës i Bashkuar në Diversitet, unë e mbështes. Pra, nuk jam dakord me skenat teatrale ku bashkëshortja e priste sikur kishte ardhur Mesia dhe ky ulte në gjunjë dhe gjëra të tilla. Nuk mendoj që janë as serioze as dinjitoze, po fakti që shkon takon emigrantët për ata që jetojnë jashtë Shqipërisë dhe duke i bërë të ndihen më mirë, unë e vlerësoj bile edhe mbështes faktin që emigrant nga kraje të ndryshme politike dhe të marrin pjesë në takim, se në fund funda i ngjerit kryeministri Shqipërisë, që ka dhjetra e dhjetra probleme për mënyrën se si e ka bërë shtetin shqiptar copë këtu, po kur është në Athinë, kur është në Frankfurt dhe shkon aty për t'i inkuadruar emigrantët.